Sara dhe Bardhi duke se po shkojnë drejt ndarjes në shtëpinë Big Brother VIP pas spektaklit të dieshëm ka qenë Bardhi ai që i ka kërkuar hapësirë Sarës. Në debat e si për Sara tha se ai nuk di të jetë i mirë kuptues ndaj saj. Këtu Bardhi nuk duroi dot më duke listuar disa nga situatat me ish të dashurit e saj, që i ka duruar për shkak të ndjenjës që kanë për njëri tjetrin. Kjo revoltoi së tepër Misarën, e cila iu drejtua këngëtarit duke e cilësuar si të ndyrë. Bardë konkretisht u shpreh. Un kam bër shumë sakrifica për ty, kam thyer shumë principe të miet. Un kam qenë ai që e kam bajtur litarin e lidhjes, jo ti sepse e ke këputur shumë herë. Un ta kam vërtetuar që të dua dhe ti e vërtetove se kjo. Jam mirëkuptues, një djalë që ta sillin eksin brenda, ta sillin eksin tjetër me dron, e mban duratën e eksit në dorë për ditë, tregove gjithashtu që ke qenë shtatzan. Jam shumë i mirëkuptues, un që nëse cilin prej këtyre rasteve me kë i dhe me kë e që jam shumë i kuptueshëm por Sara nuk ka vendosur që ta mirëkuptojë më duke i thënë je shumë i ndyrë që i përmend ato që përmendë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.